savuğu burası. Ama dağıt ya da. Dokudum arası savuğu bozam yok ya. Ben de ağabey, ne kamerayı umarım var ya. Hadi, hadi, Kalablak, kalablak, sattı kuş kızı. Oh, mayo, mayo. Alo Ayve. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Malikümidin. Allahu ekber. Semiallahu limen hamiden. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Esselamu aleyküm rahmetullah. Selamu aleyküm rahmetullah. Amin. Amin. Halat kıl. E vërtit, që ta bësh a këtu? E qysh, mrena të deshte me ta po, qysh të hajmana? E, ja të qysh gjuna me bëhë këtu atje? Tu zërë të të qërë! Se? Se i të hen gjuna po! Të hen gjuna? Po! Fuck you! E kik!